të ndodhë? A ka një plan të këtij manifestimi? Pritet të ketë fjalime tashmë përpara bashkisë apo diçka tjetër? Këm betet për të pare të vim për çka se nuk kemi qartë mënyrën e organizimit të kësaj proteste, por do të shohim fjalime pati në fillim, pra të kësa ishim të Palati Kongreseve, pra midis Palati Kongreseve dhe Presidencës, ndërka që pati një ndales të Kryeministria, pra institucioni Kryeministris për ti themi kërkuar Kryeministrit Shqiptar që të marë masa për këtë kategorisa, ka që tashmë jemi për para Bashkisë Tiranës, ku personat, pra shoqatat e veprave, pra individët, janë vendosur për para tashmë dhe janë duke qëndruar për para Bashkisë së Tiranës, e thamë në fillim fare, por edhe vetë personat pra e verbër që kërkojnë që institucioni vendor i Bashkisë së Tiranës të mundësoj sa më shumë infrastrukturën që ky komunitet ka nevoj në përditshmërinë e tij, pa çka se, si që thamë, në qoftë se një person i verbër mund të leviz në rrugët e Tiranës, e ka shumë të vështirë në mos të pamundur levizjen e lirë si dhe gjithë qytetarët e tjerë, dhe kujtojmë edhe numrin e përgjithshëm të personave të verbër, cili është në 11.000, pra janë 11.000 qytetarët të cilët kanë të drejtën si edhe gjithë qytetarët e tjerë për të lëvizur, për të lëvizur lirshëm pra në rrugët e Tiranës, por që kjo është e pamundur për shkak të mungesës së infrastrukturës që këta persona kanë nevojë. Atëherë do të ketë një deklaratë me sa po kuptoj të personave me të verbër, të cilët do të kenë pra një deklaratë përpara Bashkisë së Tiranës, një institucion vendor të cilën këta persona e bëjnë përgjegjës pra për mungesën e infrastrukturës. Tashmë do të jetë edhe deklarata që do të jetë, do ta kemi drejt për drejt. Po dil para nesh atje. S'ka gjë vëja, jo se. Siç edhe e pam, domethënë, duke manifestuar në bulevard me të gjithë antarët, një pjesë e cila janë të pakënaqur në drejtim të infrastrukturës rrugore, të cilat mund të themi që Bashkia Tiranë nuk ka bërë absolutisht asnjë lloj metri linear për të përmirësuar këto rrugës. Siç e shikoni që njerëzit janë shumë pak kënaqur dhe kërkesat tona të vazhdueshme vit pas viti kanë rënë në vesh të shurdhur. Prandaj do ishte mirë që thirrja jonë sot për Bashkinë Tiranë do ishte që të kishte një vëmendje sado pak të vogël për ne, do të thotë për këtë kategori e cila ka ngelur e ngujuar për shkak të infrastrukturës jo të përshtatshme për të pasur një aksesueshmëri të mjaftueshme në rrugën e Tiranës, që ne të cilët jemi të pavarur në ecën tonë. Atëherë, ne pamë dhe rrugtimin që ju bët nga Pallati i Kongreseve drejt Bashkisë Tiranës, ku ndoqëm edhe drejt për drejt edhe problematikët që një person i verbër ndeshet kur ecën rrugët e Tiranës. Pra, cila është ajo kërkesë që ju i drejtoni Bashkisë Tiranës, teksa edhe gjëja më elementare, siç janë semaforët akustik, mungojnë? Shiko, e vërteta është, do më thëmë që ne jemi një organizat e cila e rezidencën e kemi në Bashkinë e Tiranës. Ne vërtet jemi organizat kombëtare, por vendodhja jonë është në kryeqytet. Edhe për këtë arsye, përveç faktit që ne kemi kërkuar bashkëpunim me të gjithë organizmat kompetente, me qoftë me Ministritë e Linjës e tjera e tjera, ne kemi kërkuar edhe një takim me kryetarin e Bashkisë së Tiranës. Realiteti është që ne e kuptojmë impenjimin dhe angazhimin e kryetarit bashkisë. Ne shikojmë, do më thënë, që kryetari i bashkisë është goxha impenjuar dhe angazhuar në çështje të rëndësishme që e shqetësojnë kryeqytetin. Por kam përshtypjen që dhe ne si pjesë e kryeqytetit jemi pjesë e shqetësimeve të bashkisë. Dhe normalisht, minimalisht, duhet na kishte caktuar dikë, një person,
qoftë edhe një sekretar të përgjithshëm të bashkisë, qoftë edhe një ndër nën kryetarët e bashkisë, për të bashkëpunuar dhe për të komunikuar me ne. Ne jemi përpjekur gjithmonë që të shtrim dorën, sepse ne kemi të nevojshme, kemi të domosdoshme. Ne nuk kemi sepse të mënjanojmë bashkëpunime. Ne nuk kemi pse të mënjanojmë komunikimin kokë më kokë, apo drejt për drejt, apo balë për balë. Ne nuk kemi pse pengojmë çdo mundësi e cila do të përkthehej në përmirësim të nivelit jetik të verbërve të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë. Normalisht, ashtu si kurse tha dhe kryetari i Degës Tiranës, Zoti Agalliu, këtu nuk ka një semafor. Semafori është gjëja më minimale. Në të gjithë kryeqytetet e Ballkanit, në të gjithë kryeqytetet e Europës Perëndimore, ashtu si kurse e kam përmendur dhe e kemi përmendur dhe më përpara, gjenden semafor për të verbërit. Por nuk është vetëm kjo. Fakti, në për institucionet të ndryshme, të gjendet mbishkrimet në brajl për të orientuar njerëzit në lidhje me zyrat, për të marrë informacionin e duhur, nuk funksionojnë. Ne jemi në djeni që fonde ka plot, financa ka plot, zhvillimi është i mirë, zhvillimi është goxha për të normalisht për të mos e ndjerë vështirësin për përballimin e këtyre nevojave të verbërve. Atëherë, cila është arsyeja që nuk shikohen të verbërit? Cila është arsyeja që nuk komunikohen me shoqatën e të verbërve të Shqipërisë? E cila është antare me të drejtat plota e Bashkimit Evropian të të verbërve? Është antare e organizmave të ndryshme ndërkombëtare për të verbërit? Cila është arsyeja që nuk merren në konsiderat kërkesat dhe sugjerimet e të verbërve? Diçka nuk shkon, diçka nuk funksionon. Ne jemi këtu përsëri për të bërë të qartë që ne jemi të gatshëm për të komunikuar dhe për të bashkëpunuar. Kur nuk ka për të munguar bashkëpunimi nga ana jonë, por njëjtën gjë do ta kërkonim edhe nga bashkia, edhe nga Ministritë e Linjës, sepse janë ato që kanë detyrën kushtetuese për të kujdesur për komunitetet vulnerabël. Janë këta të cilët duhet të tregojnë në përmjet politikave të tyre reale dhe jo reklamuse dhe publicitare, por reale, të drejt për drejta, ashtu si kur si au kërkon dhe konventa o OKB-s për të drejta dhe personave me aftësitë kufizuar, komunikimin me organizatat e komuniteteve vulnerabël. Nuk kërkojmë asnjë gjë më shumë, thjesht bashkëpunim, vëmendje. Ju lutem, ju asnjëherë ne gjithmonë kemi qenë dakord për krijimin e qendrave të reja për rehabilitimin e komuniteteve vulnerabël. Po kurse si s'mund të funksionojë kjo në rast se ju nuk mbështesni një qendër ekzistenciale, ndërkohë që një qendër ekziston dhe nuk mbështetet. Ndërkohë që ekziston mundësia ofrimit të shërbimeve speciale, është një qendër e cila është e specializuar, është e licencuar për të ofruar shërbime speciale dhe nuk mbështetet. Atëherë ju lutem shumë, çfarë mund të bëjmë ne më shumë? Pse duhet na detyroni neve që të marrim iniciativa të cilat nuk do të ishin në nderin e shoqërisë kryeqytetase? Tiranë, çfarë mund të themi për zonat rurale? Me çfarë vështirësi shkon zonat e shtetit? Duhet ta kuptoni që kur në kryeqytet nuk ekzistojnë këto mundësi, në zonat rurale janë zero. Zero, për të mos thënë minus, sepse zero jemi këtu në fakt, po në minus. Janë minus. Dhe vërtet, ne shikoni, nuk jemi duke qarë. Nuk jemi duke qarë. Ne jemi dinjitos, kemi gjithse cili prej nesh ka personalitetin e vetë, gjithse cili prej nesh përfaqëson një familje, gjithse cili prej nesh ka një të drejtë vote, gjithse cili prej nesh ka një dinjitet i cili nuk duhet më përkëmbur. Duhet kuptojnë që gjithse cili prej nesh është zoti vetës.
gjithse cili prej nesh nuk kërkon asnjë gjë tjetër, vetëm krijimin e shanseve të barabarta për të marrë pjesë dhe për të qenë efektiv në shoqërinë shqiptare. Fakt, Edvin, kjo ishte edhe protesta e ditës së sotme e personave të verbër, të cilët kanë një sër kërkesash drejtuar si qeverisë qendrore, por edhe qeverisë lokale që lidhen më së shumti me infrastrukturën që ata kërkojnë që duhet të realizohet në për rrugët e Tiranës.